Një seri aktivitetesh sportive janë zhvilluar këtë të shtu në parkun e Lichenit të Farkës. Ato ndohëshën edhe nga Krye Bëshke Akvarion Velije dhe Ministre e Bujqësis Frida Krifca. Velije e zgjodit të siel në vëmëndjes e se falpunës së bëshkis. Parku është transformuar në një hapësir të re dhe ka rritur vlerën e pronës. A i shtoi se investimet për sportin do të vjojnë me dy projekte të tjera. Parku i liçenit Farkës është vetëm një nga investimet e këtij viti. Ne duam të vazhdojmë me disa investime të tjera. Bashkë me qeverinë dhe prandaj është e rëndësishme që të punojmë me qeverinë. Ne duam të bëjmë ditën gjithë tek stadiumi Selman Stërmasi, i stadiumit Dinamo, siç është bërë tek Arena Kombëtare. Një nga investimet do jetë stadiumi i ri Selman Stërmasi dhe investimi tjetër do të jetë pallati i ri i sportit Aslan Rusi. Edhe këtë herë Velia i kërkoi votën për Partinë Socialiste për të vazhduar përpara me investimet. Kështu që tani që kemi edhe një javë kohë është shumë e rëndësishme që siç jemi me shokë me miq të ecim për parë këtë javë. Siç jemi me shokë me miq të flasim me të tjerët. Dhe këtu nuk është punë tesër dhe pun partie dhe pun mbiemri dhe kush është venalie, e kush është i ardhur. Ktu pyetja është nëse kur jemi bashk, kur jemi me Partin Socialiste, kur jemi me Edi Ramën, kur jemi në një skuadër që mbaron punë, që mban fjalë, që shef njerëzit në sy, që lë një shenjë dhe një gjurmë, atëherë ne s'duhet ta ndalojmë hapin e të ecim vetëm përpara. Kryebashkia ku dhe lajmin se javën e do të hapet tregu agroushqimor i Farkës, i pari treg publik në Tiranë, ku të gjithë fermerët do të shesin produktet pa kosto të privatit, ndërsa qytetarët do të blejnë më lirë prodhimet e tyre bio.